Roli ti në historinë e Kosovës bëri që ish presidenti Ibrahim Rugova të merë epitetin si Ati Kombit dhe Gandhi Balkanit, a i pas vdekes u shpal heroj Kosovës. Filimet e ti shkollore i nisi në Istog, në vendin ku lindi. Aty kreu shkollimin fillor për të vazhduar më pas me atë të mesëm në pej. Ibrahim Rugova është i diplomuar në Fakultetin Filozofik Dega Gjuhë e Letërsi Shqipe në Universitetin e Prishtinës. Ai doktoroi në fushën e letërsisë në Universitetin e Prishtinës më 1984. Më 1988 u zgjodh kryetari i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës, që u bë bërthame fuqishme e Lëvizjes Shqiptare, e cila kundështoi sundimin komunist serb dhe jugoslav në Kosovë. Intelektual që jepte zë kësaj lëvizjeje intelektuale e politike, Ibrahim Rugova ishte bashkëthemelues i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Si lëvizje parë demokratike gjithpopullore në Kosovë, më vonë u transformua në parti politike. Aty Rugova ishte kryetari i saj nga themelimi me 23 dhjetor të vitit 1989 e deri kur ai ndroi jetë me 21 janar të vitit 2006. Në ndodhëheqjen e Ibrahim Rugovës, Lidhja Demokratike e Kosovës fitoi shumicën e votave në zgjedhjet e para lokale, të sponsorizuara ndërkombëtarisht në Kosovë pas luftës në tetor të vitit 2000. Ibrahim Rugova ishte presidenti i parë i Republikës së Kosovës, duke shërbyer në vitet 1992 deri në vitin 2000 dhe përsëri në vitet 2002 deri në vitin 2006. Ish presidenti Rugova ishte zgjedhur antar korrespondent i Akademisë së Arteve dhe Shkencave të Kosovës. Ai në fillim ishte redaktor në gazetën e studentëve Bota e Re dhe në revistën shkencore Dituria që botoheshin në Prishtinë. Një kohë punoi edhe në revistën Fjala. Në përvjetorin e vdekjes së Ibrahim Rugovës, me 21 janar 2007, presidenti atëhershëm Fatmir Sejdiu dekoroi presidentin historik të Kosovës me urdhërin Heroi i Kosovës, titulli më i lartë në vendin tonë që u jepet figurave historike shqiptare dhe të Kosovës që kanë bërë vepra trimërie për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ibrahim Rugova vdes me 21 janar 2006, u voros me nderime të larta shtetërore dhe ushtarake. Funerali i Ibrahim Rugovës ishte njëri nga më të mëdhenjët të historisë shqiptare.